Jeni të kulturuar me Boeing 146 në Premium Channel në Radio Travel. Jemi nisur sot drejt pejës e bukur, drejt saj shqiptarisë sonë të madhe, të cilën ne vizitojmë shpesh. Na duket sikur jemi brenda shtëpisë, por duhet vizitojmë edhe brenda vendit tonë. Dhe sigurisht duke u nisur drejt pejës nuk mund të lëm pa vizituar shqiptar të cilët na presin atje dhe ne kemi vendosur të komunikojmë për ta njohur akoma më mirë pejën nga ata të cilët e jetojnë çdo ditë. Yes. Kemi zgjedhur një person i cili ka të bëjë shumë dhe me kulturën e pejës. Asa mirë. A, interesant. Është punëtor në sektorin e kulturës dhe aktivist në pej. Është i angazhuar si drejtori i organizatës Anibar dhe shërben në bordin e platformës regionale për kulturë kooperative. Okay. Mm-hmm. Është bashkëthemeluesi i Anibarit dhe rrjetit organizatave të kulturës në pej, Akademisë Animacionit dhe Peja Jazz. Oh. Pra duke marrë gjithë kohës vetëm me kulturën. Është angazhuar 12 vitet e fundit me zhvillimin e skenës së pavarur të kulturës në Kosovë dhe në gjithë rajonin përmes ngritjes së kapaciteteve të menaxhimit kulturor, avokimit për kushte më të mira të punës e mbështetje publike. Dhe zhvillimet e rrjetizimit të organizatave të pavarura të kulturës. Jemi mësuar gjatë kohës për ata të cilët merren me kulturën, le të themi, që rrjedh nga institucionet shtetërore, por ka njerëz që merren edhe me artin e pavarur. Ka qenë i angazhuar në iniciativa në organizata tjera kulturore dhe mjedisore në role të ndryshme si Era, ec ndryshe, Forumi Kulturor e të tjerë gjëra të cilat ne me zor presim që t'i dëgjojmë vet nga ai. Do t'i dëgjojmë pikërisht nga Vullnet Senaja që ne e përshëndetim dhe i themi mirëmëngjes, mirëmëngjes Vullnet, mirëmëngjes nga Tirana, të përshëndesim. Përshëndetje, ju falënderoj për ftesën. Knajsia e gjitha jona. Besoj na flet nga Peja, apo jo? Po, ju flas nga Peja, këtu në Kinemani Sugërvala, që është edhe qendra organizatës Anibar. Kinemaja, mendoj, është gjindet në qendrën e qytetit Pejës, po të njëjtën kohë shërben edhe si hapësirë në cilën, prej cilës organizojmë edhe festivalin Anibar, po dhe gjitha programet tjera të organizatës. Është zgjedhur Peja pikërisht se mund të jetë një nga qendrat kulturore kryesore të gjithë Kosovës, po themi, apo për arsye tuaj personale si vendodhje? Po ne kemi fillu, unë personalisht kom lindë dhe jom rritë në qëtë në Pej, kemi fillu festivalin kër i kemi pas vetëm 18 vjeq, në vitin 2010, atëherë nuk ka pas shumë aktivitete kulturore që ka ndodhur në qytetin e Pejës, prandaj ne kemi pasë si nevojë që me organizu, domethënë, më shumë ngjarje kulturore dhe aktivitete të cilat në lidhen me ato që neve na ka pëlqyer, që në këtë rast ka qenë filmi i domethënë i pavarur i animuar. Vitin 2010 kur kemi shfaqë rreth 80 filma në një kinema, në këtë kinema në Sugërvalla, që ne tashmë edhe menaxhojmë. Dhe kemi mbajt disa punë të ri me trinjet nga qyteti i Pejës. Mirë po gjatë këtyre 13 viteve të fundit, të më dhonë me festivalin, vazhdimisht e kemi rritë atë, këtë përndoj para një javë kemi pas edicionin e 13, dhe përndoj kemi pas mbi 4 kinema, 2 prej cilave janë të hapëra, është kinema Liçeni dhe kinema Kubat, përndaj cilat i ndërtojmë në mënyrë që me mujtë mi shfaqë filmat të cilë ti programojmë për çdo edicion të festivalit. Filmat vinë nga gjithë bota, përndaj ne hapim një thirje edhe më pas aplikojmë nga gjithë bota. Këtë vit kemi pas edhe 2000 aplikime. Prej këtyre aplikime më pas i përgjedhin një numër më të vogël të filmat të cilë ti shfaqim në për këto kinema. Me qënë se ke vendosur që ti, po themi, ti dedikohesh artit dhe kulturës dhe kjo është një gjë shumë e mirë, por kryesisht për t'ju dedikuar hapësirave kulturore, po themi, jo, që rrjedhin jo nga institucionet shtetërore, por hapësirat të tjera, alternative, për pos faktit që është gjë shumë e mirë për të shtuar aktivitet kulturore, a ka qenë dhe nevojë, sepse ndoshta ka qenë mungesë e theksuar të përgjigjes së institucioneve shtetërore për kulturën? Po, përmëndaj në vazhdimisht e kemi këtë biset se si ka ndohë kjo që ne kemi fillu festivalin dhe festivali është themelu 2 vjetë pas pavarësisë Kosovës. Edhe përmëndaj, përmënduke që në atë kohë ka pas një energji ashtu
kështu të madhe përgjithsisht, edhe ne si 3-4000 ditë obligum që edhe na me jap kontributin ton në shtetë ndërtimin e Kosovës. Edhe po më duke që përmendoj kjo është diçka që na ka shtyr që me fillu diçka vetë, po dhe njëjtën kohë paralelisht domethënë me punën e cila është bërë me ndërtu domethënë sferën kulturore, po njëjtën kohë skenën e pavarur kulturës. Por neve ka qenë e rëndësishme që me qenë pavarur si në pjesën e programimit, ashtu edhe në vendimarrje, në mënyrë që domethënë me rritja të cilën mundemi me pas, mos me qenë e varur nga politikë bërja domethënë e përditshme, mirë po domethënë me qenë diçka që buron prej komunitetit dhe artistëve. Dim që çdo ditë brezat ndryshojnë, ndonjëherë afrohen drejt kulturës, ndonjëherë largohen, varet nga vendi, pra nuk është që mund të themi zi gjithandej, por në varësi edhe po ndonjëherë gri është Omarse. Është gri, patjetër. Sigurisht këto iniciativa që ju merrni vetëm i bëjnë mirë të gjithë kulturës shqiptare, i bëjnë mirë afrimit të rinve. Po unë doja të dija cila ka qenë thonjza po themi përgjigja e kësaj rini ndaj këtyre iniciativave, interesi tyre, dëshira a keni vënë re që mbas këtyre aktivitete që ju keni kryer janë afruar më shumë të rinë drejt kulturës, e kanë përqafuar më shumë artin? Vitet e para mund të them se ka pas pak skepticizëm lidhje me ato se çka po bëjmë, mirë po tash këto vitet e fundit çka kemi parë se ka interesim të shtuar. Vetëm këtë vitë kemi pasur rreth 300 aplikime për qenë vullnetarë të festivalit, për e cilëve dikur rreth 8 vjetë kanë ndimu rreth organizimit, janë përgjellë, ma pas kanë ndimu rreth organizimit e këti edicionit të 3 vjetë të festivalit. Po gjithashtu edhe përmendoj, tashmë këtë vitë kemi pasur një numër të madhë të punëtorive, cilat i kemi organizu të prezentimeve, të masterklasave, gjitha këto aktivitetet të cilat janë, domethënë që për cilave rinia përfiton. Edhe tashme kemi vrej që ekziston, përndoj gjatë këne 13 vite të funit kemi arrit që me kriju një komunitet të rinjeve të cilat i merën me aktivizm për njëjtë në kohë dhe me animacion. Prandaj edhe përbesej që përmendoj veç prezenca një barë qytetin e PS ka bërë që më lënë të rritet kjo interesim, po dhe kjo konsistencë, vazhdo e shmëri, kisha me fanë që prezenton këto rezultatet, mendoj, më shumë se gjithë shka tjetër. Veç fakti që kemi arrit që çdo vit me qenë këtu, po besoj që ka ndiku që, po mendoj, me ushtu besimi i të rinjive ndaj organizatës, po dhe njëjtë në kohë, po mendoj, na vazhdimisht me shiku njëra se si mundoj me qenë ma fleksibil në mënyrë që në një mjedisi cili vazhdimisht po ndryshon, me mujtë që vazhdimisht me ju shërby trive, dhe më thëmë. Për deri sa generata për generatës vazhdimisht me shërbën dhe ne vrejmë, na kur kemi qenë 18 vjeqë, qëfar interesa kemi pas, tash se si po ndryshojmë. Edo shumë e rëndësishme që me qenë vazhdimisht, dhe më thëmë, hapur ndaj gjitha këto ndryshimeve të cilat po ndodhin. Sigurisht. Po, folëm gjatë për kulturën, por ne nuk mund të lëmë pa folur për pejën konkretisht. Jemi nisur sigurisht drejt pejës dhe meqense ju jeni gjatë, po themi, i rrahur me të gjithë pejën duke ushtruar aktivitetet tuaja kulturore. A mund na thoni cilat janë pikat kryesore që ne duhet të vizitojmë, nuk duhet të lëmë kurrësi pa parë në pejë? Po mendoj, ka shumë, tashme, ka aspekti kulturor, që ka kësha me thonë është, janë disa, mendoj, është kinemaja i Sugërvala, ku gjindëm tash. Kinemaja është ndërtu në vitin 1950, në valjen e ndërtimit kinemave, mendoj, në ishë Jugoslavi, kur, mendoj, atër vitet 50, a këto e ndërtu kryesisht për shfaqur filmat, propagandës, për me barë një besim caktu. Mirë po, pas një periude ka qenë pika kryesore për, domethënë, për aktivitete kulturore. Në këtë kinema janë shfaqur filma nga gjithë bota për gjatë këtyre viteve. Ne tashmë kemi një fond të posterëve të cilët, domethënë, janë të filmave të vjetër, të cilat i kemi ekspozuar dhe në hapësirat e kinemas. Pas kinemas, kisha me thonë, po mendoj, Mulliri Haxhizekës është një objekt gëzha interesant për të vizituar. Hamami i qytetit, më pas të më dhënë Patriarkana e Fejes, është një objekt kulturor mjaft i rëndësishëm për të vizituar. Ka xhami të ndryshme të cilat janë gëzha interesant për të vizitu.
Po peja, po ndaj kryesisht njihet edhe për natyrën, kështu që po ndaj unë jam, mu më pëqenj shumë shkigje dhe atë qytetit, cilat vazhdimisht i eci, edhe dhe atë në diçka po ndaj shumë interesant për mu vizitu. Rrugova, vjesht e nemun, ajo dhe më dojnë paqe si një hapsir, gëgja interesant mu vizitu e të njashmi. Parku i qytetit, parku Karagaq, ku e mbojmë festivalin Anibar, gjithashtu është gëgja, kështu, që me thonë, gëgja interesant për mu vizitu. Vullnet, kur mendon që është koha më e mirë për ta vizituar Pejën? Personalisht, mund pëlqen pranvera në pej shumë, pasi që pas një dimrit gjatë, ashtu fillojnë gjithë shka me më këthuj në normalitet, në thonë. Vera është shumë e mirë prapë, se po mendoj ka ljumi e freskon qytetin, plus edhe malit, po mendoj është pirethu me malit, kështu që ka gogja, edhe verës është gogja i fres qytetin, edhe ka gjelbrim qytet, edhe kjo po mendoj ndimon që me mbaj temperaturat më të ujta. Gjatë vjeshtës është interesant, dimri nuk është periudha më e mirë, po që kemi bo për dimër është kemi fillu një festival të ri, cili është Peja Jazz. Okay. Peja Jazz po mendoj ka fillu që 2 vite, është një festival i muzikës. Po, Vullnet na dëgjon, kemi shkëputje të internetit. Mo tek sa filloi. Po pra, sa filloi fjesa për jazzin? Sa filloi muzika mirë, direkt e pati një shkëputje. Pati një shkëputje. Vullnet na dëgjon? Tash ju dëgjoj. Okej, po flisnim për muzikën jazz, për festivalin më të ri që ju keni themeluar tashmë? Po, domethënë në kulmin e pandemisë ne filluam një festival, atko e quajtëm si një seri të koncerteve, pasi që nuk përmendoj për vetë faktin se nuk e dinim nëse pandemia do të vazhdoj ose do të na lejoj që me organizu një festival të ri. Atëherë ne thamë, po e organizojmë një seri të koncerteve, nuk po vendosim që me quajt festival për fillimit, po ta shohim se si po zhvillohet. Tashmë jemi duke planifiku edicionin e tretë të ti, i cili do të mbahet në muajnë tëtorë. Dhe këtë vit tema do të ketë muzikë etnike, domethënë kryesisht shqiptare. Asa bukur, asa mirë. Vullnet, do të urojmë shumë suksese në të gjitha sipërmarrjet e tua dhe do të falenderojmë shumë që ishe me ne këtë mëngjes. Do shihemi në pej tani dhe do dëgjojmë muzikë jazz. Shumë faleminderit, ju presim që të vini, faleminderit për interesimin, për qytetin tonë, po edhe për punët të cilat i bëjmë. Faleminderit shumë, kënaqësia e gjitha jona, mirëpafshim, gjithë mirat. Shkëputemi nga Vullneti me këtë informacion për sa i përket festivaleve kulturore që zhvillohen në Pej, një motiv më tepër për ta vizituar qytetin. Ju mos u largoni, ju kemi pyetur, pushime në mal apo në det? 069 4100 numri telefonit.